zonja dhe zotëri. Si klerik, do të nisë me prallën e një prifti. Një prifti një herë shkoj me popullin për të varosur një, për të shpënë të vdekurin në varet. Udës, prani një pylli, prifti ta qëndroni një minutë këtu. Arsyeja për të cilin qëndroj nuk u muar vesh, dhe njerëzia po çuditshin si e la të vdekurin atje. Kur e pani që kthehet nga kisha me një dyfek, edhe heshtin i tha, edhe ja krisi, edhe pasaj do hajdi ja për këte, u thash, këtë prisini këtu, këtë punë kisha. A manor urat, po e le të vdekurin këtu në mes, ta, që të vrash një ljepur, budalenju, tha, ju, tani, i vdekur i pret, ljepuri nuk pret. Si do kjo të ashtë të hymë në themën e dedis, si mjetë rastis që të kemë, që të kemi një katër aniversare të ndryshme. Aniversari i parë është aju aniversari im i klasit të 12, 1912 të Harvardit, një klas shumë i madh, të një me njerës janë bërë shumë të dëgjuar, nuk do të përmend shumë emra, po mund t'ju thonë vetëm që jati i prezidentit të sotëm ishte një nga shokët e klasit, Harvard 12, jati i nusës sekretarit të shtetit, Fuazi është, ishte një nga shokët e klasit tonë. Edhe natyrisht me disë të tjerëve edhe bëndenëzë. Tashi, nga një anë është një gjë e çuditshme që të rrosh 80 vjetë, a që sa kam rroj durumë, se tamam 80 jam dani. Nga një anë është një trimëri, po nga anë e tjetër është një mjerim. Një mjerim i cili mund të përshkruhet shumë bukur me atë meselë, me një meselë të Luizit të 14 të Francës. Luizit 14 të Francës, që nga një nga mbretërit më të dëgjuar të Francës, po në fundin e mbretërisë së tij pati shumë mjerime. Edhe disa nga luftërat e tij i humbi në fund. Edhe njëherë një nga ta generalit që humbi atë luftën më të fundme, vajti që ti bë një raport, Luizit 14, edhe i shkreti zdinte si ta niste, që ta tregon dhe mjerim që pësoj u shtëria frege. Luizit 14, i tha, urdhëro, i thuaj, sa do lajme të hidhura këtë jenë, se në vërsën tonë s'ka lajme të mira. Një tjetër aniversari është ky aniversari i treti aniversari, aniversari i vatës, ju thash për aniversarin e 80-s, timen, aniversari i klasit të Harvardit, aniversari i vatës. Që në qershor 13.1912 gjërësot. Aniversari tjetër është aju i cila do të navinjë në nëntor, 28 nëntorit, i në aniversari i Shqipëris, i independensë shqiptare. Të që të vimë në aniversarin e vatës, nuk do t'ju thonë shumë gjera, vetëm do t'ju thonë sa gjera të paka të cilat karakteristike të kësaj organizate të madhe e cilë lojti një rol historik në historinë e Shqipërisë. E pare punës e me lojt Diellin, e cila është një gazetë që nisi më 1909, edhe po vazhdo në akoma, do më thënë një jetë pej 53 pjeqë, në mos lajtite. Ska asë një gazetë tjatër shqiptare cilët këtë një jetë haqë të gjatë. Vatra
Në Kurushkel Shqipëria, pas luftës balkanike dhe përpara luftës dhe në kohën e luftës së parë, lojti po thua rolin e një qeverie në mërgim. Vatra po përmbante delegat në Evropë për të mbrojtur Shqipërinë, se s'kishte njëri tjetër që ta mbronte. Edhe këta delegati qenë Konica, edhe Turtulli, edhe Vatra, në tretë jashore të mblodhi para këti përmbajnë këto dërgata. Këta delegatë. Edhe jo vetëm përmbanim atë delegatët tanë, po përmbanim edhe delegatët e kolonive të tjera. Kur kolonia shqiptare e Rumanis dërgoj një dërgat në Paris, mbet në amanet se kishin vetëm hargjët e ullës për të vajtur atje, edhe sa kohë qëndruan pas asaj i hargjët i përguan dhe Vatra. Vatra u përfaqësua me delegatin e saj më 4 të korrikut 1918 për para prezidentit Wilson, edhe fituam një nga miqtë më të mëdhenj i cili e shkëtoj Shqipërinë nga covidimi. Në kongresin e Lushnjës Vatra kishte dhe delegatë, po që nga u fryma e Vatrës ishte atje. Se cilët njerës, ca nga njerës e që zgjodhi ky kongresi i Lushnjës, ishin njerës të Vatrës për sëri. Kongresi i Vatrës i Lushnjës, si që dini, bëri një këshillë të regjensës, edhe një nga ata, një nga pjestarët i kësaj këshille, ishte doktor Turtulli, delegati i Vatrës. Kur formuan kabinetin, ministri i punëve të jashtme ishte Mehmet Konica, përsëri delegati i Vatrës. Pas kongresit të Lushnjës, ndjau lufta heroike për të dëbuar italianët nga Vlora. Asnjë nga generalet e mbëdhenjë shqiptarë, a oficerët e asaj lufte nuk ishin shqiptarë, po fryma e Vatrës që atje, edhe kënga Vlora Vlora, si kundër e dini, është bërë nga një përfaqësojnë si Vatrës, të cilën e kemi këtu në Vestorë. Ja dini e emrin, po për ata që se din, do të thomë, Profesor Thomanasi. Pas ju qilrua Vlora, unisa edhe unë që të veta në Shqipëri, që diqë të bëjnë atje. Edhe me qëfarë pasaport shkova. Aka në një njeri që jam banë mëndë këtu, nuk përsa që një 2-3. Me një pasaport të cilë më ka dhenë qekrezi, si përfaqësonjës i Vatrës në Washington. Në Gjenevë, kuru pranua Shqipëria si pjesëtare e lidhjes kombeve, më 17 dhjetorit 1921, kryetari i dërgatës përsërish një përfaqësonjës i Vatrës, besan që e njihni. Pastaj që në gjau atje në Gjenevë, pasim baroj delegati juaj atë misionin e ti, mbeti amanet atje. Qeveria shqiptare s'kishte para. E vërtet që s'kishte para, ose nuk e deshte atë përfaqësonin si të kthej përsëri në Shqipëri, se nuk u duhej më. Përsëri Vatra i pagoj hargjë të ullës këtë shkojë sa ndemë. Tashi, dy fjale për kryeministrin e Shqipërisë, ish kryeministrin e Shqipërisë që kini këtu. Së është fjala që të lëvdohem për veten time, po duhet ju thomë këtë gjë.
a ka shumë kombe në të cilat shumica të jenë Muhamedanë edhe të zgjedhën një kryeministër prift të krishterë. Kjo më duke dhe shë lëvdata më e madhe që mund të bëjmë shqiptarëve. Edhe këtë e thomë jo vetëm që të bëjmë një lëvdatë të zbrazur, po kur të herë që kam brastu, kam patur rastin kur isha në Shqipëri, kam hipur kalit dhe kam shetizur fshat me fshat dhe kam folur me fshatarët, me shqiptarët, fshatarët dhe me të vërtet u çudita për shkojtësinë e tyre. Edhe a herë atash me të vërtet, ky popull meriton çdo sakrificë që të fitojë një liri. Vatra Pastaza ka bërë një punë të lavdëruar, duke botuar libra. Libra dhe shi botohen shumë dhe kjo s'ju duket në një me rëndësi. Por libra që botohi Vatra ishin libra që botoheshin për herën e parë shqip. Si Othellua për shumë që botua për herën e parë, si Baraka e Ibanjesit, si historie e Skënderbeut, si Don Kishoti i Manqës, shqip edhe si historie e Skënderbeut, shqip edhe inglisht, dyherë shqip, njëherë inglisht, si Albania, Rock Garden of Southeastern Europe. Këto janë ca nga shërbimet e Vatrës në kohën e shkuar. Shërbimet e Vatrës në kohën e tanishme mund të përmblidhen me fare pak fjalë, diellin të cilin ju përmenda më përpara, po vazhdon këtu edhe ndriçon opinionin publik të shqiptarëve, edhe u jep shqiptarëve një tribun ku të çfaqen mendimet, ku të këmbejnë mendimet për punët e Shqipërisë. Edhe mos e kujtoni se Dielli dhe Vatra janë organizata të cilat e kanë jetën të shkurtër. Kemi ca miq shumë të mirë, shumë dorëhapur, të cilë kanë bërë plane që të sigurojnë për jetësim e Diellit edhe të Vatrës. Në më dhenë. I të gjuat emrat ato skalashipet që ka dhenë Vatra, edhe nuk di a e kuptoni atë rëndësinë e kësaj pune. Në kohën e vjetër, kur veja unë në Harvard, tu ishën fi, ajo pagesat për në modë që 150 dolarë, urtit të kjerë a herë dolarit, kishte një vlerë më të madhe. Po, si do kjo, 150 dolarë, edhe besomëni që 4 vjetë që ndenja atje në Harvard nuk pagova si me të likë. Parat e parave, kur u shkrova i pagova, se ndryshe nuk mund të shkruhesha. Po me të shkruar, po se një u shkrova atje, që u registrova, kërkova një mua, i mora prapa të parat që u dhash. Edhe qa herë, gjesa më barova, merë një scholarship, se desh për një marka, të merë një gjithë një A, edhe rallë zbris një në B. Kam qenë djali mirë. Po këtë përsërin nuk e thom që të lëvdoj. Po duhet të thom, sa lehti isha here që të studionjë. Merani me mëndë se azorisht të sot. Sot nuk mund të shkryesh në harë, për të pas të ti marrësh pra aparat, edhe pas taj të studiosh, edhe të mos përguesh asë një metelik, po ti marrësh ato paratë si në formë scholarshipi. Sot duhet paguar për fat të keq edhe paguar aqë rëndë sa ka shumë djema të pak që meritojnë, të cilit kanë zotësinë të vend që të studionë. Kështu pra Vatra bën një shërbim shumë të çmuar për këta djema që u jep rastin të vend të studionë.
Así, vatra, ce te băi, că tu e tut, ea ca nu-i pun păr de bără vatra. Po, ca, disa pun că munde băi, edhe do t'ua nëmëroni. Nuk jeni do e mos të shtrënguar të pranoni këtë program, në një qdo program, po si do qoftë, jam i sigur të vatra do të vazhdoj këto botime. Po si do qoftë, këtu do t'ju bëjnë disa, një dyja tre libra të cilat duhen botuar, edhe cilat mund t'i bëjnë vatra, edhe cilat mund t'i bëjnë vetëm vatra. Për shembull, në Harvard kemi koleksionin e gazetës Faiko Nisës Njës Pastë, Albania. Faiku ka patur shumë kusure. Edhe kusuri i ti mi madh ishte që bënde shoku leht edhe miq. Po të nesër me në pasisaj që të gjitha ta shok i bënde armiq. Kur mbajte një fjalë që të thosha në parlament, edhe një nga shokët që duke ndodhe, shokët i parlamentit, do të mbaj mënd në ofta. Se e shalin Faikun, se që thoshin atje, tonë mërthasht, mirë, gjitha këtë të këqia të kapo, ka padrë ca të mira, edhe mbajte në ofta një nga do fjalit më të mira që kam patur, që kam bajtur në jetën time, edhe përndia e ditë kam bajtur shumë fjalë. Po nuk ndodhe asë një që të dorë trokasë për ato që thashë për Faikun. Asë një mikë s'kishtë e atje mërënda. Përveç me i, përveç a i të fliste, në favor të ti. Si do qoftë dikush këtu në vatrën, toni e kujtoj këtë njeri, të cilë po thua e urenin këtë gjithë, edhe u përpoq të shkruaj një libër mbi të. Edhe kjo ishte gjëja me zorshime për të bërë për Faikun. Ska gjë më të zorshime se të shkruaj një libër për Faikun. Faiku niste një vepër edhe e linte në mes. Edhe e haronte pastaj, se vazhdonte. S'ka mbaruar asnjë nga ato librat që ka nisur. Kishte shumë plane, 1000 plane, po që të gjitha ato plane mbaronin me një dy tri fraza. I niste, pastaj thosht, mirë orë t'i shkryuan, pse orë si shkryuan i thoshen ne, mirë orë t'i shkryuan, po kush i këndon? I thështë një mamarër shkruaj dhe i këndon ti dhe i këndon një dhe unë. Dhe i këndon shti. Si dhe gjoftë. Ndodhë këtu një njeri, jo mi ku i ti, po një njeri me cilë nuk u fliste kur, e kishte armiku në më të tmeruar, edhe e ju ja shkruaj librë. Qërimi. Një punë shumë e zorshme se duhet të mblithte gjitha ato gjera që i kishë nisur Faikun dhe i kishë lirë për gjysmë edhe t'i vinte në një formë. I vuri, trimri shumë e madhe, unë nuk do të mund një të bënja. Shkrova vetëm një parëthenje të shkurtër. Tashi, atje ajo Albania nisi të botohet më 1897. Edhe unë vyrë më 1910 kur hardi këteza Faikun. 1909, apo 1909, sa vjetë bëhe? 12 vjetë. Historia e rilindjes shqiptare në këto 12 vjetë mund të gjendet vetëm në Albanien e Faikut. Në Harvard është koleksioni i plotë i Albanisë. Qëremi në mund të veja atje dhe t'i mbledhe ato si që i mbledhe ato të tjerat edhe të na japë një për mbledhje. Nuk kërkojmë prej ti që të na i botoj, ti ribotoj të gjitha ato volime të Albanes se janë 930 volime. Po një për mbledhje të atyre të na japë. Edhe kështu të na japë materialin prej të cilit të shkruhet historia e rilindjes shqiptare në ato 12 vjetë. Një libër tjetër që mund të botoj vatra me qërimin në dëmos është një përmbledhje e një
ribotim i disa librave të cilat janë out of print, nuk i gjenden më. Kalendari i vatës, për shembull, nuk mund të gjende më, ka plot materiale atje. Jo se s'mund vatra të ribotoj të tërës, do tjetë në ofte një hartë shumë i madhë, në të botoj një përmbledhje atyre, një broshurë. Puna me madhe që mund të bëjë një vatra, të ashi është që të vëmë për së rikjerimin edhe të na bëjë një përmbledhje të materialit i cili ndodhet në koleksionin e diell, do me thëmë, i cili nisi të botohet në 1909, 1909, jërëm sot, sa vjetë me? 53 vjetë. Atje kej një thesar për historinë e Shqipërisë. Edhe ka një periudë për një 13 vjeç të cilat mund t'i quaj me një fjalë englishte blackout, të cilin s'ka përkrim në asnjë gjuhë tjetër. Historia e Shqipërisë atje më tonë në 13 vjetë në këtë periudë ka qenë e okupuar 2 vjetë pasullur në luftë në kohën e luftës balkanike, një 5 vjetë në kohën e luftës së parë, edhe një 6 vjetë në kohën e luftës së dytë. Historia e Shqipërisë në këto vjetë është një fare blackout për të cilën kemi shumë pak material që ta shkruajmë historinë e Shqipërisë në këtë periudë të erë, edhe në ato periudë të ndryqime in between, në mes të këtyre. Këto dhe gjitha mund me i bëjë për sëri, si ku nërë thashe, kjerimi. Pra kjo është këshilla ime. Përpiqni që këto libra t'i votoni, edhe t'i thoni të mos i jepni leje kjerimit të shkojnë në xhenet, për pasë se të nëjë mbarojnë këto libra. Edhe me gjëhar një fjala, ka një tjetër babaxhan të cilën nuk duhet ta lini të shkojnë në xhenet pa shkruar disa libra të tjera, Bendenëzi. Tashi, çështë atje vjen më këto ani që kur t'i lemë shëndet kësa jetës do të shkojmë me të vërdet në xhenet apo të shkojmë në të vëndin tjetër. Në vëndin e ati të ligut me bishte me brirë. Edhe kjo më kujton një mesele tjetër. Këtë mesele ma të regonte Burakukin dje spast. Një prit të ri vajndi në Malisi që të predikon të bënde meshën e parë, prit katolik. Edhe naturisht me që ishte sermoni predikimi i ti, parë ndënjë i shkreti dhe shkrojti dhe zografisi atë fjallë një bërë i gjilera më zënga, që ditë e gjunja e këta. E, pasi e këndisë në fund, kjo ishte konkluzja e ti, konkluzja e sermoni, e predikimi. Në qoftë se i bëni këto të gjitha, nuk do të shkoni në ferë, në gjendem, po do të shkoni në xhenet. Kjo ishte kështë e fundi i fjallës. Po pari në një gjysmën e fjallës, një nga ta malësorët u ngritë dhe i tha, Dom Nikola të paqëmuratën, aman mbaroj atë fjallë se në udoq fërliku. Fërliku është mishi i pjekur në hellë. A i po pike jatë një dhe ja. Prifti i shkretë gje dëgjoj këtë unë nga të rua, edhe e shkurtoj fjallën, edhe e shkurtoj edhe konkluzje. Në vërë që të thotë, po të bëni këto, nuk do të shkoni në fetë, po në parajsë, u tha, në qo se i bëni këto, jam shikur të do të shkoni këtë gjithë në fetë, në gjendem.
Të lumë të goja, i tha një nga ata malësorët. Je i pari prit që na the të vërtetën. Tashi, dy fjalë, edhe, jo është më të gjatë, apo të shkurdra. Edhe kjo është pyetja që bëjmë këtë gjithë shqiptarë që na vijnë. Që mund të bëjë vatra dhe që mund të bëjë ne në rastet e sotme, që mund të bëjmë për Shqipërinë. Tashi, për para dhe të marëm këtë problem, që të bisedojmë këtë problem, duhet njëherë të dim një gjë, të cilën që të gjithë po thua e harojmë, ose si apëmërë nësi të mjaftë. Problemi i Shqipërisë nuk është një problem që të zgjidhen shqiptarët sot. Edhe kur thom këtë, nuk dua të poshtroj shqiptarët, që shqiptarët nuk janë të zotët si kombet e tjera. Asnjë kombë sot s'mund të zgjidhë problemet e ti vetë. Çdo problem i çdo kombi sot që është bërë bota një e njëshme, ka një botë sot, është problem vetëve tiju nërkombëtar që në krye gjerë në fund. Problemi i Shqipërisë do të zgjidhet kur të zgjidhen të gjitha problemet e botës. Në kohët e vjetra, kjo ishte e vërtet dhe në kohët e vjetra. Po në kohët e vjetra të pakën kishim një farë aralëku, cili do diqë mund të bënde për vetën e ti. Sot s'ka asnjë posibilitet të atilë. Tashi, për këtë çështje, po thua janë këtë gjithë në një mendje. Që problemi i çdo vendi sot është një problem kryesisht nërkombëtar, me një posibilitet fare të vogël për njerëzit e vendit brenda. Ndahemi këtë gjithë kur vijmë në zgjidhjen e këtij problemi. Qysh do ta zgjidhim këtë problem? Ka dy shkolla, dy sisteme mendimesh të cilë japën një zgjidhje. Këtu përsëri nuk do të zgjatem shumë dhe do të përpiqem kjo ato me një mënyrë popullore që ta kuptoni. Është zgjidhja e jataganit edhe zgjidhja e kalemit. Nga njëra anë ke jatagani, nga anë tjetër kalemit. Po, këto fjalë nuk duhen të kuptohen në kuptimin e tyre të ngushtë, më në kuptimin e tyre të gjerë. Kur thonë, zgjidhja e jataganit, zgjidhja e violencës, zgjidhja e luftës. O burani, si që tha lapi, tu hidhe mi o gjollek, pa u mentuat, mos o lapë së s'ke fishet. Pa i në një mentim tjatër. Ajo është zgjidhja e jataganit. Zgjidhja e kalemit, edhe me kalemin natyrisht, më këtë duhet të thonë pëndën, kulturën, digjen, shkëncën, logikën, diplomatin e patjes, edhe jo kabadajlëkun e jataganit edhe të luftës. Kështu, kemi po të pyveç mirë njerëzia, sot i ndajnë njerëzinë, ku thonë, këta i që anu japën një emrë, atyre të tjerëve një tjatër emrë, që thua dje emrë, që lërë mos e nga më, tani. Edhe duke si kur bota është e ndarë në 20-30 izma të ndryshme. Pasë me timit tim, ka vetëm dy shkolla. Këto shkolla dhe gjitha mund t'i përmbledhim në dy dhe t'i futim në dy kategori. Shkolla e biçakçinjve, ata që besojnë biçakun, në jataganit, edhe shkolla e kalemxhinjve, po në kuptimin e shkollës e mënyrave paqësore. Më thënë, lufta nga njëra anë, edhe mënyrat paqësore nga ana tjetër. Dhe që të vijmë që lidhje mund të në japë biçaku edhe jatagani. Biçaku edhe jatagani e kanë patur fjallën që kur ka lindur njeriu edhe gjerë mësot. Luftra mi luftra edhe jatagani ka lojtur më të djathe më të mënjë edhe që bëri jatagani. Luftë dhe luftë dhe luftë, si jepë në një zgjidhje. Se jatagani di vetëm të presë, edhe si kur të prisë të lakra, së në prisë e bunë, po prej kokë, edhe nuk do të rri i rahat, kërsa të presë kokën e fundë me të njeriu. Atë zgjidhje mund të japë jatagani.
Edhe kjo mund të regohen të shumë kujton një tjetër mesele. Njëherë ishim mbledhur në Tiranë dhe po mentoheshim disa shokë në tani atje. Si mundim të spastrojmë Tiranën? A herë gjë shumë e qelbur, nuk di si është tarësi se s'kam vajtur. Po e herë ku ndërmonte. E cili do e të mendimin e ti, jo duhet bërë kështu, jo duhet të bërë ashtu. Are miqë që gani dhe një mendim, edhe mendimi i ti ishte ky. Si mund të spastrohet Tirana të bëjt qyteti pastër? Të bëjmë dhe një mur, rreth e rrotull Tiranës. Edhe pastaj t'i dhëmë zjarë. Ta djegjë. Një nga ta u hotë, po si kur t'i shpëtoj një, të dali jashtë. A herë u prishi të rëplanit. Ajo është të gjithja edhe i jadajani. Ti vrasim që të gjithë. Edhe kjo, edhe si kur të ishte vetëm shaka si ajo e miqë që kani, shumë bukur, po dhe kjo do të nëngjase egzakteri. Si kur të jemi një lusë tjatër, nuk do të mbetet njëri i gjallë. Nuk do të mbetet njëri i gjallë dhe ajo që do të shpëtojnë, do të bëj lajnim. Se ku do që do të mbetet, do të besit ajo. Se s'ka se të rojë. Kështu që smetet veç se një zgjidhje, edhe ajo zgjidhje është zgjidhja paqësore. Tashi argumenti i madh i biçakçinjve, e dyre që janë në favor të jataganit, i thonë, po herë si mund të fitojmë gjë pa jataganit dhe pa lufta, i s'mund të kuptojmë gjë, mund të fitojmë në një pa jataganit, pa lufta. Do t'ja dy shëmbële që të kuptoni me njëherë i luftrat, ca nga luftrat më të mbëdha të botës, janë zgjidhur pa shkryer asnjë dyfekë dhe pa vrarë asnjë njeri. Duke vrarë, si që thotë Bernard Shaw, vetëm atë njeri që kemi të drejtë të vrasim. Me cili është ajo njeri që kemi të drejtë të vrasim? Unë kam të drejtë të vrasë vetëm, jo tjatër. Shtu thotë. Atë të drejtë këtë vrasë vetëm, jo të vrasë tjatër njeri. Ashtu dhe në shkojtë. Cilat janë këto lufta? Po lufta e krishterimit. Krishterimit e fitoj botën të tërë. Në kohën e Shënë Konstantin e fitoj tërë botën. Si e fitoj? Nuk vrau njeri. Me mënyra paqësore. Do të thoni që një tjetër shembull për para se të hinë të them, ishte ajo shembulla e Hindit. India e vajti pas Gandit, Gandhi e pyet në Gandhi më thoni se si mund të bëjnë të aqiliroj me Hindin, edhe u tha ne emni 20.000 veta të cilët të bëjnë ashtu si që thomu, edhe dhe aqilirojnë Hindin, edhe nisi fushatën e ti a përdorur mjete violente dhe pa luft, pa për e kryer ngritje, pa shkryer dyfek dhe e aqilirojnë Hindi, pa luft. Do me thënë, është mënyrë shumë praktike kjo, fitimi i luftës. Ta shi, edhe Gandhi thoshtë, na tha mënyrën me cilën e bëri, dhe një tjatër mjetë me cilën e bëri, i tha, kur me mira mënyrë për të fyër armikun, është t'ja kthesh mëndjen, ta fitosh për vetën dhëmbë, ta konvertosh. Kure godit armikur me grusht edhe e përmbysh, tregon që je vetëm më i zoti, më i fortë nga pikpamja fizike. Kure konverton dhe e fiton në mendimin tënë, a herë i provon që je më i lartë se a ju nga pikpamja spirituale. Dhe ajo është fitim i plotë. U ambush i kokën i nglizve, dhe shi këtu jemi 400 milion veta, edhe së të duan, i tha një Inglizit, po të hikështi, të qpovej se këdej. Organizon një popull për 400 milion, shtë thonë, jo, Ingliz. Edhe jathana dhe jo, në në udheqje dhe Gandhi, edhe fituan pashkryer një dyfek. Dhe shi, mund të kemi një shëmbull shumë të bukur, ku mund të marëm veshmë këto një atë jataganin, këtë meselene jataganit, mund ju edhe të kalemit, në më thënë të luftës edhe të menyrës paqësore në fytyrën e Shënë Konstantinit. Shënë Konstantini
ka patur dy periuda në jetën e tij. Periudën për para se të merë të fiton dhe Romën dhe para se të bëndë e bëhe i krishterë, kurishte pagan. Shumë pak njerës në Ostadini, që shënë Ostadini ka qenë një nga generalet më të mbëdhejtë të perandërisë romane. Edhe kanë të drejtë. Fare të drejtë. Generalet të mbëdhejtë, si shënë Ostadini, produkojë shumë të tjerë Roma, edhe emrat e tyre kush i ditë. Në një historian budalas i unë, që kam vënë tërë forcën në histori. Qatë e njeri asua di emrën, asua ka di juar në njëherë. Shënë Kostantinin e din të gjithë, përse? Jo si general që fitoi lufta me Jatagan, po si general i cili imponoi krishterimin në Romë. Do me thëne, hori Jataganin tutje, edhe mori u njëllit të ndorë. Në që, një zgjidhje këtil mund të vijë prapë. Bota njerëzore cili lindi një njeri si Shënë Kostantini, unë beson që do të mund të lindë dhe një tjatë Shënë Kostantini cili të vijë edhe të në shpëtoj nga këto mjerime të cilët do të në presin në gjohë se bëhet një luftë të tjatër. Edhe ati që mund të bëj vata. Musaroni Shënë Kostantini ka qenë shkitar, shkitar Garasa, flodërish. Kështu që sështë qudia i Shënë Kostantini i rikë do të vijë në shpëtoj nga një luftë, mund të jetë përsëri shkitar. Por në Moskovë të Shqiptarë, duhet të përpiqemi që ati Shënë Kostantini të japëm ushtarë. Edhe ata ushtarë do t'ja japëm të dërguar djema në shkollë, mësojë. Edhe të përpiqen tokë me Shënë Kostantinin e ri, edhe me gjithë Shënë Kostantinit e shëntorë dhe tjerë, me mënyra paqësore të në shpëtojnë nga mjerimi më i matë që mu t'injajnë njerëzisë nga lufta e tretët mundial. Përsi, i dashë fund, edhe, të ndihëm, një, këtu më kujtohet një mesele, njëherë një zonje vani i thanë, një rëzija që është një djallë shumë trim, edhe vani dhe jadhanë të lajmë që aju djallë trim u vra. Zonje shqiptare u përgjek me, nuk nisi të ullërinjë, po u përgjek me një mënyrë heroike edhe spaltane. Ajo pejë që ka bërë atë, do të bërë një atë më të mirë dhe më të zoti. Mos keni frikë, u tha. Shëllër, shëllër e vada. Zoti kryetar, fort i përndeshëm imam, fort i përndeshim baba, të përndeshim prifterin, zonjë dhe zotërin. Doktori që parthi përmëndi fyëllin e faikut, ndjesë pas, edhe e fyëll i faikut më kujtoni mesele. Si faiku, ashtu edhe unë kam patur një dobësi për muzikën, edhe kur vajta në Shqipëri duke ditur ato halet e mbëdha që kishim të përbalnim, mora edhe një fyëll pas, që e këtu atje të haronjë halët. Ditën e parë, kur pata gjeta kohët t'i bije pakës fyëllit, ky bashkë fjalim njau në kafenen e parë të Tiranës, si venë punë të Shqipërisë. Keqë mos më keqë, të da i gjatë. Cili është shkaku valë? E shkaku t'i e ditha. Kur kryeministri i bie fyllit edhe Shqipëria digjet, bërë e shafë. Edhe si ishte vetëm hali me kryeministri që i binte fyllit, ishte dhe hali i ministri të luftës i cili i kishte shumë dashurit madhe për valet e evgjitkeve. Gjithë një thëriste shokit edhe ipte drekra edhe thëriste evgjitkat e Tiranës të blos një valadit. Undodhe dhe unë një erë një nga do ziafete, edhe pjë thonë të vërdetën,
U çuditën e ato valët e bukurat e vjitkave të Shqipërisë. E pasaj më kujtua, se si janë vetëm e vjitkat tona që lozin valët e bukura, e vjitkat e Spanjës, ato valët spanjole për shembull, cilat janë me famën në tërë botën, kush i lot më bukur? E vjitkat edhe e vjitët e Spanjës. Janë valët spanjole, jo valët e vjitkat, se ndryshojnë nga vendi në vendi. Po, e vjitët dhe e vjitët s'kanë në një punë tjetër të shkretin edhe rojnë me muzikën edhe me artin, edhe ato specializohen në atë degjë. Kështu që kemi valet e bukura spanjole të lojtura nga evgjitka dhe Spanjës, evgjitët e Spanjës, valet e bukura të Shqipërisë, cilat lohen për evgjitkave, havazet e bukura që lohen për evgjitve të Shqipërisë, havazet e bukura të Ungarisë, prapë evgjitë të Ungarisë, edhe havazet e bukura edhe valet e Rusisë, cilë përsëri i lojtën evgjitët edhe evgjitka të Rusisë. Këto të gjitha më kujtuan këto dy vjetët e fund me gjëhardë disa kompanjira të Makedonisë, të Jugoslavisë edhe të Greqisë. Edhe programi i tyre natyrisht ishin valet e tyre të cilat i quanin kombëtarë. Nga do valet e Grekëve dhe të Makedonasve dhe të Sërbëve, 80% ishin valet shqiptare. Ajo ishtë për shqiptjejmë. Do t'ishtë në një bukur si kur tanët, shqiptarët tanët, të nga dërgoni dhe ata një trupë e cila të nga prezendonte valet shqiptare, ashtu si që kemi parë, ashtu si që kam parë dhe unë vetë, kur nga thëriste ministri i luftës, edhe ashtu si që kam parë kur nga thiri Iloni Kristos njërë një dasmë në Devo. Ato valet e Devolinjve, edhe ato valet e Vgjitkave të Tiranës, edhe ato valet që shikojnë në fqatin tonë, me të vërtet janë valet e klasit parë, edhe mund të thonë të vetëmi të cilit mund të rinë pranë shqiptarëve, janë spanjolët dhe rusë. Shoku ju në një kreshpani, në këndoj një këngë të nënës, edhe jo më kujtoj një mesele të nënës ime në jetë pasë. Lëvdata e saj ishte kjo: djali im ka vetullat më të trasha në fshat. Nëna ndje spasë nuk çante kokën fare se shkisha prapa vetullave. Tashi mund të vim në themën e ditës. Shumë nga shqiptarët në qahën me këtë menyrë. Por e që kini bërë që livdojnë një që shumë. Edhe kur ta thonë me këtë mënyrë, naturisht si kur ta presin gjuhën. Se s'kemi lënë kusur, i kemi bërë këtë gjitha, po thuar. S'kishim në program të bëni. Kishim në program të bëni një Shqipëri independente dhe e bëmë. Të mira të keqe, e bëmë. Nuk u mund të presim, më këtoni nga foshnja që t'i ketë të gjitha mirësit. Foshnja duhet t'i ipet, foshnjës duhet t'i ipet kohë, të rritet edhe të tregoj se ç'është. Së mund të t'i qërtosh prindrit edhe thuash ç'kini bërë me këtë foshnje këtu. Duhet të presje sa të rritet foshnje dhe të tregoj se qlule është. Shqipëri nuk e kishim në programin të bënim, e bëm një Shqipëri independente, kishim në programin tonë që të bënim një kisha autokefale të Shqipërisë, e bëm, të mira dhe ligë, e bëm, u alemë si barë të tjerëve që ti mirësojnë, po, ne e bëm. Tashi, pasi të bëjmë këtë lëvdatë, duhet të heqim vërejtjen shokëve dhe të thomi, që këto të gjitha nuk i bëm nga e mosqena, nga e hiqja. Për shumë shumë thonë se patriotë, shqiptarët s'kanë patur patriotitë. Gjë më e gabuar se kjo s'ka. Hap mbletën shqiptarët e Efthim Mitkos, të botuar më 1878, ku kanë mbledhur këngë popullore të cilat janë, disa nga ato janë nga shekulli 18, edhe disa nga ato janë nga shekulli i 19. Do t'ju thonë një nga këto vjeshat popullore e cila është në mbletën shqiptare, e cila
προδών κάθε Τσίπριστ και σκεπτάρ καν πάτου νη πατριωτισμ το θέλ περπάρα σε τενίσαι αιώ και τσούα η μελβίζια σκεπτάρε μοντέρνε σύλνε νήσιμ και κακό επιστοβόρη και μνη μία τετκίνδε στα δέτε πες βιέρσα και το πόπουλόρε και το οποίο δεκλαμώντα ή ως σκρούαρ μνη μία τετκίνδε πες διέτ κουρουμπέ κρύο εγκρίτια ελαμπρίς με κόνε τανζημάτι Τουρκία δέστε και υπονώνται τα ζημάτι. Μη κανούν του πυργίσουμε περτέρω βίσαι της Τουρκής. Εδε αέρε, αιώ το μεθαίνε και τσά τε ντρέιτα, τε πάκα, δε και βερήμι κίσιν σκυπτάρε, το διμέρτε εδε ατό Τουρκία. Εδε ξτού βέν ειδό τρο μπρόι φάρε, εδε πόπουλ Ιουγγρί. Κρυεπρίμα ρε ξά Λιουβίδια για κέν ράπο εκάλι, όντον Ιβίσα, εδε γιον λέγα. Κρύγα και το τυθόμτα σι έστε, κρύγα ράπο εκάλι. Εσύ δέτε μνήμ διέτερα άλλο. Το διαθώ σε μαχουτών φαΐκου, η τσίλια εμπά δεν κυθνίαν εγώ, δεν κυθνίαν δεν κλαμών. Αν δεν πασέ το ότι ο αναλυζόν υπάρχει. Χάιδε μου ράπο εκάλι, κουρθρέτ σατούντετ μάλι, χάιδε μου ράπο ελούλε, λούν θητή, μπιλμπίλ και ζούρε, νι πασά με στάτου τούλε. Το πιμπάν ετί ποτούτιε, πλούμπα τε μπίνιν μη σούπε, ασου τρέμπε, ασου τούτε. Σε χόντον η δίτσα σκόη, κόφσιν δέρ για δρμόη, γκρίτη φλάμονι τε κρόη. Ψε λεφτόν ο δερζή, άσπρ μούα, άσπρ τί, ποπουργήθε σκυπρί. Άπνι μπλέτενε σκυπτάρε, μπλέτενε σκυπτάρε τε ευθύ μήτκος και τα γέννη και τε κάγκε τε σκρούαρ, λιό μου δόνε σε νημία τετκίντε πέστη διέτη. Αν το τρί ράδετε φούντμε, τρεγόιν σε τσίλι είστε κελίνια σαν κρυογκρίτια, είστε πρτέρ σκυπρί. Πεσίδω ότι που νιου αναλύζει του ΠΑΚ και του σηκώνει σε πιο διεύσου με εκτό νιμδο διέτ ράδ, έστι νιου κρυεβέ πρεέ βρτέτ, το τσίλι μου τα σκρούανε νιγκα ποέτετε πάρε του μπόδες. Σηκώνεται εστι εσύ επρισκρούαν ράπο εκάλι. Νικόνε ράπο εκάλι, σκίστε τηλεφώνα. Εδώ από εκάλι κουρθρίστε λάμπρι την πλήδηση προ την περιλούφτουν, η βέτμη τηλεφών και κλείστε είστε ζέρι ητή. Εδώ σηκώνει σαν μπούκρε πρισκούα. Άιτε μόρ από εκάλι, κουρθρέτσα τούντε τμάλι. Κουρπρτίστε, ορσόκ, εδώ τούντε μάλι. Τέρα την κύθε λάμπρι δεν δικαιώνει, εδώ εκεί την κύθε πλήδηση. Τρει ράδε δεν παστάει με. Λούν θητή μπιλμπίλ και ζούρε νι πασά με στατουτούιε. Πασάει και ζούρε τι, κίστε στάτε τούιε. Τούιε ήσουν τα μάμφια το ιού και κυμπάνει γενεράλι της Αμερικής. Και μη γενεράλι με νιού, γενεράλι με δύο ιού, με τρία ιού και με κάτω ιού. Πριν με κάτω ιού σκά γενεράλι. Γίθες του ήταν Τουρκοί. Κίστε πασαλάρ με κάτω τούιε. Ποιο πασαλάρ με στάτε τούιε. Πω, βιέρσε τώρα, τότε θότσε τσφάρ πασά ζούρι, αλλού πασά και δύο χέρισα πασαλάρ δε τι έτσι. Νομοθέν, γενεράλι, μη μύρι Τουρκής. Εδώ στούπι ράπο εκάλι. Σηκώνεται σε το τρί βάλγε τρί ράδι και δίνει πας. Τσφάρ στρατεγή, τσφάρ τακτίκ. Μπάει τη ράπο εκάλι και στούπι και την γενεράλι. Του τώρα σε πάρε Τουρκής. Τόπι μπαμ ετί ποτούτιε πλούμπα τε μπίνιν μισούπε ασου τρέμπε ασου τούτε. Νομοθέν μένει τριμρή του φιέστε εδε ασνιε ζανάτ ασνιε μια στελιδιάδε. Ταζί γι εμπίστε γι εσκακτόι και τε χόβ τε παθύερ τη σκυπτάρου. Γερστόρι να εθώ τη προσερή με τρι ράδ. Σε χόντον η δίτσα σκόη, κόφσεν δέρ για δρμόη, γκρίτη φλάμουριν τεκρόη. Χόντον η δίτσα, αι δέρ σίλ για πέου κόφσεν, και του αντι χόντον η δίτσα είστε Τούρκου. Γκρίτη φλάμουριν τεκρόη, είστε φλάμουρι η κρυογκρίτιας, φλάμουρι η λυρίς. Εδώ μένε φούντ, και λίμι προ τη σύλλη μπέ η τέρ και ο λούχτ. Πάπου που σε ρίγει με τρί ράρ, θα θέω τη βιεριστόρη, ουστάει, η μα, νουγούν με τσούν πιάλι. Δύο τριφιάλε, μια αυτό είναι πρωτέ. Ψε λεφτόν ο δερζή. Άσπρ μούα, άσπρ τί, ποπουργήθες Κυπρί. Τι σούγε,
Ne nuk e inventuam, nuk e çpikim patriotizmin shqiptare, e gjetëm. E vetëma që që bëmë është që atë patriotizmë që ekzistonte midis shqiptarëve u përpoqëmë ta organizoj, ta kanalizoj. Vetëma atë që bëmë. Tashi, arsyeja për të cilin na vajti puna mbarë ishte se kishim një popull me të vërtetë i cili e deshte Shqipërinë. Edhe një popull i cili jo vetëm kishte patriotizm, virtutin e patriotizmës, por kishte edhe disa virtuta të tjera, nga cilat do të nëmërojnë vetëm një, të cilin e kanë thënë që të gjithë të huaj të cilin kanë vizituar Shqipërinë. Kur hyrë Shqipëria në lidhjen e kombëve, përfaqësojnë si i hindit, i cili ahere rastisit i ishte një Muhammedan, Muhammed Aliu, bëri këtë lëvdatë për Shqiptarët. Sot të bëmë punën më të bukur që qasëm Shqipërinë në lidhjen e kombëve. Si kur të studioni historinë e gjithë kombëve që janë çliruar, nuk do të gjeni asnjë shembull të si këtë kishohen sot në Shqipëri. Shqipëria është e vetëmi vënd në të cilë tri ferat ndryshme të cilat ku do gjetë pasanikët e të cilave ku do gjetë këtheren me njëriatri janë bashkuar për të krijuar një shtetë independent. Ky është i vetëmi vënd sot në botë me cilë Muhammedan, Ortodoks dhe Katolik janë lidur që të gjithë dhe kanë bërë një shtetë independent. Edhe ky nga sa të vi thoshte shtoj, është i vetëm i vënd, i cili ka një shumicë muhamedane, edhe na dërgon këtu, si prafaqësorëmis, një peshkop ortodoks.